E që na të përshëndes, një kongres i konceptuar dhe i ndarë në panelet të ndryshme, ndërkohë që ne kemi ndjekur her pasere dhe fjalën e disa për eksponente e Partisë Socialiste në panelet për kalcen. Mund të thuash një përmbledhje se çfarë është diskutuar, le të themi pikat më kryesore dhe se çfarë pritet të ndodhë në vijim? Kjo është ora e 4 e mbledhjes forumit më të lartë Partisë Socialiste, pikrisht kongresit, që ka qenë një shpalosje e punës së bërë në 10 vjet qeveri, po ashtu edhe e vizionit për vitin 2030, pra për 7 vjeçarin e ardhshëm të Partisë Socialiste, po mënyrë si e shef Partia Socialiste qeverisin e Shqipërisë. Dhe slogani kryesor ditës së sotme është Shqipëria, Europa e Ballkanit. Duke i dhënë zë tashmë asaj çfarë po ndodh pas shpinës time për gatitjes për forumin tjetër, një forum ku merr pjesë edhe kryeminist Rama dhe shoqërohet nga ministrat e brendshëm dhe të mbrojtjes, Balla dhe Peleshi, që ka të bëjë me sigurinë dhe Shqipërinë nëpër botë. Pra siguria brendshme, por edhe siguria rajonale, siguria që ofron Shqipëria si partnere dhe aleate e NATO-s dhe roli që Shqipëria ka patur si një vend për stabilitetin e rajonit. Dhe po ashtu edhe roli që ka patur në arenën ndërkombëtare kryesisht spikatur nga drejtimi i OSBE-s dhe nga prania aktuale e saj në Këshillin e Sigurimit në OKB. Fjalimet të cilat do të moderohen nga ish-ministja jashtë Olta Gjaçka dhe kjo do të shpalosë edhe kryeministri Rama atë çfarë Shqipëria ka bërë dhe të parashikon të bëjë në këtë aspekt. Ndërsa përpara se të japim kohë dëgjimit fjalës ministrave, ajo që ka ndodhur më tani ka qenë në disa pika kryesore një krenari e Partisë Socialiste për reformën drejtësi dhe për luftimin e korrupsionit dhe një kërkesë llogarie nga ana e drejtësisë së re për të bërë drejtësi dhe për dhënë dështimin e merituar për 21 janarin, njëkohësisht është bërë një panoramë edhe për investimet në infrastrukturë dhe në ekonomi, një bilancë për punë e bërë, por edhe për ambicet për investime të reja. Më tej është vazhduar me vetë qeverisën vendore që ka qenë edhe shpallja e një koncepti të ri se si bashkitë në vetvete mund të bëhen agjent të rëndësishëm ekonomik për shkruat të bashkinë Tiranë si kryeqytet, bashkinë Durrës, Vlorë dhe Shkodër që janë komponentë të rëndësishëm të zhvillimit ekonomik të vendit të ndërtuar kryesisht me turizmin. Tashmë siç e thash ka nisur paneli për sigurinë dhe rolin e Shqipërisë në botë. Mëndej do të jetë paneli i fundit që ka të bëjë me Partinë Socialiste dhe reformimin e saj dhe qasjen e saj tashmë të re politike duke mos u rrethuar vetëm tek socialistët, por tek një ambicie e shprehur për të përfaqësuar edhe demokratët e lënë pa parti sipas fjalimeve të mbajtura deri më tani. Dhe në fund fare do të jetë fjala mbyllëse e kryeministrit Rama për t'i lënë atij mundësinë të prek pak kontekstin politik të ditës apo të vendit, sepse kjo nuk u shpreh kur thuaj se as pak ose shumë pak nga ato që kanë folur deri tani dhe për të parë nëse kryeministri ka ndonjë lajm të madh për t'i dhënë këtij forumi vendimarrës së Partisë Socialiste, e cila në fund të ditës do të votë besoj sekretarin e ri të përgjithshëm Blendi Klosi dhe anëtarë tjerë të sekretariatit. E kuptoj mirë. Pensiona, unë të falenderoj për raportimin tënd.